Të ndërruar sonja dhe zotrinju, përshëndesim nga ekrani i televizionit Adrianet, jemi në punë të anën e dytë e emisionit Mjeku pranë jush. Mbrëmjen e sotme ne do të flasim për një temë e cila është shumë interesante në fushën e mjekësisë, bëhet fjalë për gastroenterologjin. Dhe për këtë qëllim kemi të ftuar në studio zotin Indrit Këlliçi, mjek gastroenterolog. Përshëndetje. Kënaqësia është e imja. Ju falenderoj për ftesën. Zotë Indrit, e nisim fillimisht me pyetjen se çfarë është gastroenterologjia? Po, gastroenterologjia është ajo deg e shkencës së mjekësisë, e cila merret me studimin edhe me diagnostikimin e mjekimin e sëmundjeve të traktit tretës. Traktit tretës në tek njeriu fillon nga goja, vazhdon me ezofagun, stomakun, duodenin, zorët e holla, apo intestinin e holl, dhe intestinin e trash, apo kolonin, si që njëhet ndryshe. Është një pjesë shumë e rëndësishme e organizmit njeriut, e cila bën të mundur marrjen, përpunimin, e më pas edhe eliminimin e lëndve të dëmshme, apo të panevojshme të organizmit, siç njëhet ndryshe tubi i tretjes në popullat. Kemi disa sëmundje në fakt për sa i përket traktit tretës të sipërm dhe të poshtëm. Nisim me sëmundjet e tubit tretës të sipërm? Po. Për lehtësi edhe për të spektatorit, tubi tretës i sipërm apo trakti tretës i sipërm do të ndaheshe ose do të përbëhe nga ezofagu, stomaku dhe duodeni. Së mundshmërit janë të shumta, të shumëllojshme, ato janë të shpeshta në popullat, një ndryshe si ulqer apo gastriti, ezofagiti, apo ato që njerëzit e perceptojnë si djegje uthi e tjera. Nuk duhen lëmë pa përmëndur dhe smundje tumorale të traktit të sipërm tretës, ti fillojmë nga lartë poshtë, duke shpjeguar, spari është smundja e refluksit gastroezofagial, smundja e refluksit gastroezofagial, shkaktohet nga ardhja e përmbajtjes së stomakut lartë, pra një val peristaltike apo të kurje e stomakut bënd të mundur, dhe defektet të tjera faktikisht për të thënë vërtetën, bëjnë të mundur ardhjen e përmbajtjes gastrike, përmbajtjes acidet të stomakut, apo dhe të ushqimeve lartë në ezofag. Të shpjegoj që ezofagu është tubi që lidh gojën me stomakun për cilë ushqimet apo lëngjet për në stomak. Stomaku nga ezofagu ndahet nga një valvul, valvul e cila në mënyrë figurative valvul, apo sfinkter në mjekësi, i cili duhet lejoj vetëm kalimin nga lartë poshtë të ushqimeve apo të lëngjeve, ndërkohë për shumë arsye, si që thashe edhe më lartë, ndodhë dhe kundërta, ardhja lartë e lëngjeve apo përmbajtjes së stomakut në ezofag. Kjo bën të mundur zhvillimin asaj që quhet smundja e refluksit gastroezofagial. Smundja e refluksit gastroezofagial është një smundje e shpeshtë, perceptohet në popullatë si djegje uthi. Me gjitha të, shpesher pacientët shkojnë në për specialitetet tjera, sepse nga ardhja lartë e lëngjeve acide, fillojnë edhe probleme derit të fytit, të orofaringut, derit të probleme pneumologjike, apo probleme të mushkrive, shpesher paraqiten me koll tek mjeku pneumolog, koll e cila për shumë kohë mund të ndjeki pacientin në jetë, dhe arsye vetme është ardhja e acidit stomakut lartë, smundja pra e refluksit gastroezofagial. Smundjet tjera janë, duke zbritur më poshtë, janë smundjet e stomakut dhe duodenit, ato që njëherë ndonë në popull si gastriti apo ulqera, tashmë janë të njohura me gjitha të dy fjalë. Gastriti është dëmtimi i mukozës gastrike, po si përfaqës së mukozës gastrike, pa arritur në shtresat e thella. Ndërkohë ulqera është dëmtimi i mukozës gastrike, deri në shtresat e thella të saj,
deri në shtresën muskulare të stomakut apo të duodenit. Ndonjëherë dhe më thellë duke përbërë edhe komplikacione të ulçrave. Gastriti shfaqet ose perceptohet me diskomfortin abdominal, me fryrjen, me dhimjet. Ndërkohë edhe ulçra pak a shumë në këto simptoma, ndërkohë simptomat e ulçrës janë si rregull, janë më të thella, më të shprehura. Tek ulçrat kemi zgjimin natën, rreth orës 1-2 të natës, sepse ky orar përkon me arritjen në maksimum të prodhimit të acidit kloridrik në stomak. Pra, kurbe acidit kloridrik arrin në kulmin në këto orare, dhe prandaj perceptohet si dhimje e natës, zgjohen nga gjumi pacientët nga dhimja. Dhimjet forta, shpeshherë shkojnë paraqiten në urgjencë. Këto do të ishin smundjet benigne, smundjet e mira, me pak fjalë, smundjet e mira të traktit tretës. Pas nuk duhet harrojmë dhe smundjet tumorale, që për fat keq janë të shpeshta tashmë, të traktit të sipërm tretës. Megjithatë, dy fjalë përpara se të flasim për smundjet tumorale të traktit të sipërm tretës, për ndërlikimet e smundjeve benigne të traktit tretës. Ndërlikimet e smundjes refluksit, ju fola pak më parë, që pacientët janë të çorientuar faktikisht, sepse shpeshherë paraqiten tek mjeku otorinolaringolog për dhimbje fyti, apo tek mjeku pneumolog për kollën e vazhdueshme, ndërkohë që këto janë thjesht komplikacione të sëmundjes së refluksit gastroezofagal. Ndërkohë, si ndërlikime apo komplikacione të sëmundjes ulçerës, asnjëherë duhet përmendim hemoragjit e traktit të sipërm tretës, cilat mund shfaqen me melenat, të dalat jashtë pra feçën në ngjyrë të zezë, apo dhe me të vjella me gjak, hematemezis quhet në mjekësi, apo dhe si lum kafeje, po e përmendim kështu sepse shpeshherë pacientët e nënvletësojnë këtë lloj shenje, pra të vjellat në materiale si lum kafeje. Nuk janë gjë tjetër vetë se gjaku i oksiduar nga acidi i stomakut. Relativisht të shpeshta, sidomos në këtë periudhë që jetojmë, sepse një pjesë e mirë e pacientëve marrin ato që quhen antikoagulant, pra janë pacientë që ndiqen për probleme kardiologjike, për probleme të zemrës apo dhe probleme tjera dhe marrin hollus gjaku, rëndom po themi aspirinën. Pavarësisht se është aspirin protect apo kardiospirin apo në forma të tjera të ndryshme, pavarësisht sasisë, aspirina është e aftë të ndërlikojë ulçërën në ulçër hemoragjike. Është kaq e vërtet kjo, sa që aspirina akuzohet edhe vetë si medikament në krijimin e ulçërave gastrike, pra të stomakut ose ulçërave duodenale. Apo siç një ndryshe në mjekësi, smundje iatrogene, apo ulçëra iatrogene të krijuara nga medikamentet. Medikamentet të tjera, me qenë se është rasti, që quen gastroeroziv, mund përmëndim antiinflamatorët, apo to që njëhen si medikamentet të romatizmës, të dhimjeve romatizmale, të tjilë si brufeni, indometacina, voltareni, etjerë. Të gjithëto janë të aftë të shkaktojnë ulçërën iatrogenë, dhe deri dhe ndërlikime të ulçërave. Këto do të ishin me pak fjalë sëmundjet e traktit të sipërm tretës, sëmundjet benigne. Përsa i përket sëmundjeve malinje, më pas janë tumoret e ezofagut dhe të stomakut. Njëkohësisht nuk duhen përjashtuar edhe tumoret, sidomos ato submukozale të duodenit.
për fat keq ju thash dhe më lart janë në rritje, numri i tyre është në rritje. Duhet thënë edhe fuqia diagnostikuese është në rritje. Gjithmonë më tepër është rritur numri i pacientëve që drejtohen tek mjeku tashmë edhe për ato simptoma që folëm më lart dhe që pak a shumë kanë qenë nënvlerësuar më parë. Ndërkohë duhet thënë që është rritur dhe numri i shkaktarëve ose janë rritur edhe faktorët kancerogjen, janë rritur. Të tillë mund të përmendim përdorimi i duhanit, i alkoolit, përdorimi i konservanteve, edhe i konserve, ushqime konservuara, përdorimi i yndyrnave, përdorimi i mishit të baktisë trash apo mishit kuq e tjerë. Këto janë pak a shumë si faktor. Po. Risku, ndërkohë nuk duhet harruar dhe genetika, pra pjesa e trashëgimisë, jo më kot në vendet e zhvilluara, pacientët me pararendës me preardhje nga familje që kanë pasur probleme të tilla tumorale, futen në skema kontrolli në mosha të caktuara. Për cilat edhe këtu duhet të filloj të veprojnë këto lloj skemash. Po. Ndërkohë, zoti Ndrit, kemi edhe sëmundjet e traktit të poshtëm që shfaqen me ankesa të ndryshme, le të themi nga ana e pacientëve. Çfarë janë këto sëmundje dhe çfarë i shkakton, cilat janë ankesat që paraqesin pacientët? Dy fjalë më parë për traktin e poshtëm tretës, për t'ia bërë publikut sa më të qartë. Ai fillon me zorrën e hollë, fillon të themi në mënyrë skematike nga duodeni, vazhdon me zorrët e holla e deri më pas me zorrën e trash. Organ jo i shkurtër, edhe në metra, i pasur dhe në smundje, duhet të thënë, dhe në simptoma. Simptoma të cilat jo gjithmonë shoqërojnë smundje. Të tilla mund përmendim konstipacionin apo kapslikun, siç quhet ndryshe, do doja të ndalesha sepse shikoj gjithmonë më tepër mosha të reja me të tilla ankesa, kështu që dy fjalë në radhë të parë për të bërë publikut sa më të qartë që jo gjithmonë konstipacioni apo kapsliku është shoqëruesi një sëmundje. Sidomos në moshat e reja duhet kuptuar si një gjendje e fituar nga regjimi i keq ushqimor dhe në përgjithësi nga qëndrimi i keq i pacientit ndaj ushqimit, ndaj vetes. Në radh të parë është mungesa e konsumit të lëngjeve. Ujti është medikamenti më i mirë të themi kundër konstipacionit. Në rast se do ta quajmë medikament, një personi normal i duhet të konsumojë mbi 1 litër e gjysëm 2 litra ujë në ditë, shkaq që vërtet kjo saqë këto dietat aq frekuente tash i fillojnë me gotën e ujit në mëngjes e përfundojnë përsëri me një gotë ujë në darkë. Pa ujë nuk ka jetë. Nuk ka jetë. Në planetet që s'ka ujë, s'ka jetë. Kështu që imagjinoni sa i rëndësishëm është uji. I rëndësishëm edhe për të themi mos shfaqen e konstipacionit. Njëkohësisht janë ushqimet, regjimi ushqimor, duhet të konsumojmë sa më tepër ushqimet pasura në fibra ushqimore, të tilla janë zarzavatet, jeshilliqet, ato që quhen brumrat në përgjithësi që quhen që njihen si brumra integrale, në ndryshim nga brumrat e bardha, më falni, të cilat janë shkaktare të konstipacionit. Pra, përdorimi sa më pak i brumrave të bardha do të ishte sa më pak aq më pak simptoma të konstipacionit. Njëkohësisht do në thënë dy fjalë edhe për edukatën
të themi, apo higjienën personale, defekimi është një lloj instikti, të cilin njeriu duhet ta edukoj, kështu duhet të një kohë të caktuar çdo mëngjes, pavarësisht orareve të tjera. Po. Më falni për. Janë gjëra që duhet shpjeguar publikut, sepse ju thash gjithmonë më tepër gjejmë deri tek fëmijët. Janë thjesht ato zakonet e këqija që fillojnë t'i fitojnë, duke anashkaluar këtë proces kaq të rëndësishëm. Po. Ankesat të tjera që shfaqin pacientët, folëm deri më tani për konstipacionin si një sëmundje më frekuente, le të themi, të traktit të poshtëm tretës. Kemi sëmundje të tjera? Po, simptom tjetër e kundërt me konstipacionin do të ishte diarrea. Diarrea, për të thënë të vërtetën, në ndryshim nga konstipacioni, në numrin më të mirë të rasteve kur shfaqet, është shoqëruese e një apo shfaqje e një sëmundje. Për të qenë sa më sakt. Sa më të sakt, gastroenterologjia merret me diarren kronike. Për të quajtur një diarre kronike duhet mbi 4-6 javë. Diarre, ndërkohë për të fituar atë termin e plot si diarre kronike, duhet të paktën 3 muaj. Shfaqje e diarres, edhe intermitente, pra herë pas here. Diarrea për publikun është të dalë jashtë të shpeshta apo dhe të ujshme. Është faqe e disa sëmundjeve të traktit të poshtëm tretës. Mund të shkaktohet nga sëmundjet inflamatore të zorrës, janë ato shfaqen gjithmonë me diarre, sëmundje inflamatore kronike të zorrës si koliti ulceroz apo morbus Crohn, apo siç njëhet ndryshe ileiti terminal, janë sëmundje kronike të zorrës, të cilat në rast se diagnostikohen në kohën e dur, kanë mundësi të mjekohen dhe të shfaqen sa më pak simptoma. Tjetër, sëmundje që mund të shfaqet me diarre, të që në varësi të momentit të diagnostikimit, varet dhe mjekimi i saj, është celiakia, apo si që njëhet ndryshe intoleranca ndaj glutenit. Gluteni është një lëndë që përmbajnë drithrat, sidomos gruri dhe nën produktet e ti, pra ndaj është kaq e letë për të shuajtur ankesat e celiakis apo e intolerancës ndaj glutenit. Diagnostikimi domethënë do të çonte më pas në mosmarrjen e glutenit, pra dietës të privuar në gluten dhe nuk do të kishim më diarren. Pra gjithmonë është diagnostikimi i hershëm. Në sëmundje të tjera të traktit të poshtëm tretës, përveç këtyre sëmundjeve kronike, të themi, janë edhe tumoret e traktit tretës, të cilat për të thënë të vërtetën, tumori i kolonit është tumori i tretë për nga numri dhe gjithmonë në rritje edhe në Shqipëri. Edhe këtu shkak është bërë rritja e faktorëve të riskut, si ato që përmendëm më lartë, shfaqja e simptomave të këtyre tumoreve të kolonit. Në radhë parë mund të ishe fillimi i një konstipacioni, apo shpeshherë kemi alterime të defekimit, konstipacion dhe diarre, e më pas përmirësim për një farë kohë, më pas alterime të tilla. Shenjë e tumoreve të traktit tretës do të ishte rektoragjia, apo të dalë jashtë me gjak. Shenjë do të ishte një anemi kronike, pra edhe për tumoret e traktit të sipërm tretës, anemi kronike e krijuar nga mikrohemoragji të masës tumorale, të padukshme aty për syrin e njeriut në feqe, por që për fat mirë them, mundet që me një analizë shumë të thjeshtë dhe shumë të vjetër, feqe për gjak okult, që
do t'ja shpjegoj publikut fjalë për fjalë. Mund të diagnostikohet hershëm dhe të parandalohen gjithë ato kalvare më pas që sjellin këto lloj smundjesh. Feçe për gjak okult është një analizë, siç u tha, shumë e thjeshtë, bëhet një ngjyrosje e feçeve për të parë prezencën ose jo të hekurit në feçe. Është shumë e rëndësishme. Disa vende e kanë pas moshës 40 vjeç, me çfarë kam dëgjuar tash i duan ta fusin në program në moshën 45 vjeç e sipër. Është një analizë, siç u tha, shumë e lehtë për të bërë. Mjafton, do desha të sqaroj publikun, që të eliminohet false pozitiviteti. Çdo të thotë false pozitivitet? False pozitivitet do të thotë të bëhet prezent në mënyrë fiktive hekuri në feqe. Pra, për të qenë sa më afër realitetit, do t'i thoja publikut që për parë se të bëjnë këtë analizë, pra analizë të feqeve, të nevojës, duhet të rinë të paktën kush defekon në mënyrë normale, dhe më thëmë njërë në 24 orë, të rinë të paktën 2 ditë pa ngrënë mishë, dhe në produktet ti, njëkohësisht të mos ketë gingivorragji apo gjak nga dhëmbët, të cilën e përcjellin dhe më pas shfaqet në feçe. Këto do të bënin atë që quhet false pozitivitet i feçe për gjak okult. Pra, mjafton kjo analizë për të dhënë një indicio për të filluar diagnostikimin më pas si që duhet dhe sa duhet të traktit tretës. Po. Ndërko që kemi edhe smundje inflamatore të zorve, apo jo? Po. Që mund temi për ta? Smundjet inflamatore të zorës, smundje inflamatore kronike të zorës, si që ju përmënda pak më lartë, morbus Crohn dhe koliti ulceroz, janë smundje me etiologi deri diku të panjohur, apo me preardhje, etiologi me preardhje shkaktar deri diku të panjohur, me gjitha të ushqimet pa dyshim luajnë rol në shfaqen e këtyre smundjeve. Smundjet inflamatore kronike të zorës para pëlqejnë pjesën e fundit të zorës trash, me gjitha të, sidomos ileiti terminal, mund preki dhe zorët e holla deri të shfaqet dhe me ulqera në duoden. Shfaqen me diare do njerë dhe profuze, dhe me gjak në feqe. Bëjnë me kalimin e kohës, sidomos kur pacientin nuk mjekohet si duhet, apo nuk mban në regjimin e dur, bëjnë që pacienti të shfaqi shenja të malnutricionit, pra të keq ushqyres, për arsye se nuk arrin të përthithen lëndët ushqimore, bazë lëndët e duhura për jetën. Janë smundje të cilat në pjesën më të mirë të rasteve arrin të mjekohen, arrin të dominohen, kanë periudha të gjata remisioni apo qetësimi, por nuk duhet harruar që janë smundje kronike. Pra, njeriu, pacienti duhet të di të bashkëtoj me këto. Të di të bashkëtoj, do të thotë të di të ushqehet, të di të mjekohet, të di se kur duhet paraqitur tek mjeku, kur duhet bërë ato vizitat apo ekzaminimet. Këto. Doktor Indriti, a diagnostikohet tumori në zorë, kjo smundje rëndë temi? Përsa i përket diagnostikimit të tumoreve, duhet të thënë që janë të gjitha mundësit në diagnostikimin e hershëm të tumoreve të tubit tretës, apo të traktit tretës, si që fola më lartë, hapi parë do t'ishte ajo analizë që është jeluam aqë thellë, aqë holësishëm feqe për gjak okult, ndërkohë në varsi të saj, por edhe në rastet kur rezultati saj do tjetë negativ, nuk përjashtohet bërja e endoskopisë të sipërme apo të poshme në varsi të shfaqes së simptomave. Duhet t'i shpjegojmë teleshikusit që mjafton një endoskopi, sa do e vështirë të perceptohet ajo, me gjithse nuk është e tillë, këmbgul që nuk është e tillë,
mjafton një endoskopi për të shpëtuar jetën nga një tumor në, që, i cili kapet në gjendje të hershme. Për të ardhur keq, në eksperiencën time, shumica e pacientëve vinë në stade të cilat mund të quhen tumore të avancuara, për të ardhur keq, të cilat kanë shfaqur simptoma të tilla si hemoragjit, konstipacionet, të vjella me gjak, pra tumore të avancuara, ndërkohë që mund të ishin shmangur, ndërkohë që mund të ishin diagnostikuar në kohë dhe e cila do të bënde edhe një ndryshim në mënyrën e trajtimit, njëkohësisht do të bënde ndryshimin madhor në jetë gjatësin e pacientit. Pa. Pra, kapja e hershme ndryshon, në mënyrë radikale mënyrën e trajtimit dhe çka është më e rëndësishme, jetë gjatësin e pacientit. Njëkohësisht, ka dhe një kosto, shumë më të vogël, ekonomike. Dhe vim pikërisht tek ajo thënie e shenjtë në fakt të ndëruar të rishikues, që është më mirë ta parandalosh një sëmundje se sa ta kurosh atë. Është drejtë. Apo jo, doktor? Po, është drejtë, shumë e drejtë. Dy fjalë, trakti i tretës në pjesën më të mirë të tij është i eksplorueshëm, çdo më thoni eksplorueshëm. Ne mundemi ta shikojmë atë in vivo, pra në jetë, mundemi ta shikojmë nga brenda atë. Në ndryshim nga shumë organet të tjera, kemi fatin e mirë që traktin tretës, të sipërm dhe të poshtëm, të mund ta eksplorojmë. Mjeti dur për eksplorimin e traktit tretës është endoskopia. Endoskopia është ekzaminimi i cili bën të mundur eksplorimin e traktit tretës nëpërmjet një tubi fleksibël, po e thjeshtojmë, endoskopit, pra këtij aparati, një tub fleksibël me një kamerë në majë e cila përcjell imazhet më pas në procesor dhe në monitor pas përpunimit, imazhe në kohë reale, imazhe in vivo, pra në jetë, shumë të vërteta, të cilat bëjnë të mundur pamjen nga brenda të traktit tretës. Endoskopia, për fat keq, njihet në popull si një ekzaminim shumë i vështirë. I vështirë, në fakt, po. Për të thënë të vërtetën, vështërsitë e endoskopisë nuk është termi i drejtë vështërsi. Është një, të themi, i sikletshëm, ekzaminim i sikletshëm. Në Shqip ka një ndryshim vështirë dhe sikletshëm. Po. Pra është një ekzaminim i sikletshëm. Megjithatë, do t'ju flas për metoda të tjera apo metoda të endoskopisë aktualisht, të cilat bëjnë të mundur që endoskopia të mos jetë më ai ekzaminimi famkeq në thonjza, megjithëse shpëton jetë, duhet të thënë që shpëton jetë. Ekzaminimi endoskopik i sipërm apo video gastroendoskopia, po them termin e gjatë sepse aktualisht ne posedojmë video gastroskopin dhe video kolonoskopin. Pra, nuk janë më fibrat optike ato që përçojnë imazhin, siç ka qenë në të kaluarën me okular, po ndërkohë imazhi përftohet në monitor, që është më komode për pacientin edhe për mjekun, padyshim. Pra, video gastroskopia është eksplorimi i ezofagut, stomakut dhe duodenit, kur duhet edhe më tej se duodeni, pra me anë të endoskopit. Në kohë reale, si që thash, përftohen imazhet, me anë të endoskopit mund të shihen problemet, si që thamë më sipër, të asaj valulës apo sfinkterit që ndan ezofagun nga duodeni, mund të eksplorohet milimetr katror për milimetr katror mukoza gastrike dhe duodenale, pra në një ekzaminim legedartis nuk është e mundur të shpëtoj asgjë nga problemet teni, që mund të ketë mukoza e ezofagut, stomakut dhe duodenit.
si ekzaminim, kur është një ekzaminim diagnostik, nuk zgjat shumë, të themi 2-3 deri në 4 minuta, kur kemi një ekzaminim vetëm për diagnozë, pra jo për ndërhyrje. Ndërkohë shihet, siç u thash, me sy, megjithatë nëpërmjet endoskopit mundet edhe të ndërhyjet, siç ndërhym në komplikacionet e ulçrave, në hemoragjit, apo në marrjen e biopsive të materialit bioptik nga tumoret, apo dhe nga mukoza e dyshimt e ezofagut, stomakut dhe duodenit. E tillë është edhe kolonoskopia, pra një eksplorim i zorrës së trash, diçka më e sikletshëm të themi, sepse për të eksploruar zorra e trash, duhet të përgatitet më parë, pra të zbrazet nga feqet, nga përmbajtja, përgatitet cilën zakonisht pacienti e bën në shtëpi, nëpërmjet ullëzimeve që jep mjeku, të paktën 12 orë përpara, 12-16 orë përpara. Është ekzaminim si edhe ai sipërmi që jep të dhëna të jashtëzakonshme, të pakrahasueshme me ekzaminimet e tjera për kolonin, për zorrën e trash. Nëpërmjet tij mund të shikohen shkaqet e simptomave që përmendëm më sipër, mund të merret material biotik, mund të hiqen polipe, pra të ndërhyet dhe të hiqen polipe, nuk folëm më sipër për polipet, polipet janë, të themi, forma, në rastet më të mira, forma të tumoreve beninje. Në varësi të diametrit dhe të pamjes, kemi polipe, sidomos në traktin e poshtëm tretës shfaqen ato, megjithatë nuk do përjashtuar edhe stomaku, por në traktin e poshtëm tretës shfaqen më rëndom, sidomos me kalimin e moshës, pra si tumore beninje të traktit tretës. Megjithatë, thash, bën dallim diametri, madhësia dhe pamja makroskopike. Mirë do ishte të hiqen gjithmonë polipet, megjithatë janë arsye nga më ndryshme që mund të hiqen nëpërmjet endoskopit polipet. Dy fjalë për endoskopin, për të larguar sado pak ato hije dyshimi apo opinionin e keq që kanë popullat, si ekzaminim i sikletshëm apo i vështirë. Aktualisht në disa vende ofrohet endoskopia nën sedacion. Për t'ju shpjeguar, endoskopia nën sedacion është një lloj komoditeti, një lloj luksi, në thonjza, për pacientin, po njëkohësisht dhe për operatorin, sepse ofrohet një ekzaminim indolor apo i pandjeshëm për pacientin nëpërmjet disa drogave, pra nëpërmjet disa medikamenteve, të cilat, për të thënë vërtetën, duhet të kryhen apo duhet të bëhen në mbikëqyrën e reanimatorit, në varësi të llojit të medikamenteve, pra të mjekut reanimator, sepse kanë dhe ato efektet e veta anësore. Pra në ndikimin e këtyre medikamenteve bëhet apo kryhet ekzaminimi endoskopik i pandjeshëm ndaj pacientit. Pacienti nuk e percepton më atë kryerjen e endoskopisë. Të themi, sedacion do të quajmë jo gjendjen e përgjumur, po ndërkohë do ta shpjegonim si rritje të pragut të ndjeshmërisë. Domethënë pacienti bëhet i pandjeshëm ndaj një ngacmimi të tillë siç është endoskopia. Po. Pra në ndikimin e këtyre drogave që folëm. Po. Janë e bëjnë më të lehtë ekzaminimin dhe më perceptohet më mirë, domethënë. Doktorin Driti, jemi pothuajse në prag të sezonit veror dhe besoj që problemet më të shpeshta me gjendjen e tyre shëndetësore, qytetarët i shfaqin pikërisht në këtë stinë, pra në stinën e verës dhe kryesisht ato sëmundje dhe temi që prekin stomakun apo aparatin tretës. Që mund të japim ndonjë këshill të vlefshme me qëllim parandalimin e ndonjë pak ndajësie shëndetësore le të themi tek qytetarët. Për të vërtetën, stina e ngrohtë bart me vete ato që në popull njihen si helmime ushqimore, apo gastroenteritet që
në popull, një që shfaqen me diarren, me të vjellat, nuk është e fushës së studimit apo fushës së gastroenterologjisë, megjithatë dy fjalë do t'ju rekomandoja ushqime të gatuara apo gjysmë të gatuara, sa më pak ushqime të pagatuara, higjiena do të ishte higjiena maksimale, duke filluar nga frutat, nga zarzavatet, nga sallatat, të gjitha këto do të bënin parandalimin e gastroenteriteve, sidomos tek fëmijët, njëkohësisht edhe duhet thënë edhe higjiena në për restorante, në për njësitë e shërbimit të popullatës. Njëkohësisht stina e verës bart në vetvete edhe rrezikun e shfaqjes së simptomave të sëmundjeve të vërteta gastrointestinale, të simptomave të problemeve të stomakut, të refluksit, siç folëm më sipër, konsumimi i pijeve me gaz, i pijeve të ftohta, konsumimi i ushqimeve të thata etj. Falenderoj doktor Indrit Këlliçi për gjithçka tham në studion e Radio Televizionit Adrianet në lidhje me gastroenterologjinë. Ju falenderoj edhe një herë për ftesën dhe për mundësinë që më dhatë të shpreh para publikut ato që unë i them për ditë faktikisht, po përpara pacientit. Unë besoj se do të jemi edhe në një emision të posaçëm në lidhje me gastrohepatologjinë, pasi edhe këtu kemi disa probleme le të themi me shëndetin e njerëzve. Dhe po, jeni gjithmonë shpjeguar. Hepatologjia, për të shpjeguar diçka, hepatologjia është pjesë e gastroenterologjisë apo gastrohepatologjia, por preferuam ta ndajmë emisionin sepse hepatologjia apo specialiteti që merret me mëlçinë, me sëmundjet e mëlçisë, zë një pjesë të rëndësishme dhe shumë të madhe të sëmundjeve të sëmundjeve, sigurisht edhe të kohës për trajtim, apo jo? Patjetër, edhe të kohës. Falenderoj shumë, doktor. Ju falenderoj dhe një. Të nderuar teleshikues, këtu kemi ardhur në fund të emisionit Mjeku pranë jush, ne folëm për sëmundjet e aparatit tretës të sipërm dhe të poshtëm. Kështu kishim të ftuar në studio doktor Indrit Këlliçin, ai është mjek gastroenterolog dhe ndan me të shumë këshilla mjekësore, të cilat duhet i kenë parasysh qytetarët, pse jo edhe mjekimet dhe diagnostikimet e nevojshme. Faleminderit që edhe sot ishit pjesë e këtij emisioni, ndajemi këtu bashkë për të riparë në një tjetër emision Mjeku pranë jush. Minuta kofshë.